Mos më bëj kot përgjegjshmen. Përgjegjësinë ta kishte treguar kur ishte për treguar, jo tani. E ha, iku koha Iku baba me gushtin. Po pa, iku koha përgjegjësisht tash, e po mundon si të shfrytëzoj situatën. Po pra, të lëm dhe ca ditë në pending këto, po, po. që të presin për një sqarim. Hajde bëj atë sqarimin dhe vazhdo... Do për të shtunë sqarim. E, vazhdo rrugën tënde. Si e na budallë? Unë nuk do të shqetësoj, nuk do të bezdis, nuk do të sulmoj, nuk do të bëj sherr me ty, absolutisht. Bëj atë lojën që nuk të leja unë ta bëja. Bëj atë lojën dhe je në rregull. Luna che sei nel cielo, una lacrima prima che non si può vedere. Të mbyta fare dhe më mos mërzit gocën. S'ia lejoj të më mërzisë më. Edhe, po, edhe kur jam e mërzitur, ai s'ka për të më parë asnjëherë të mërzitur. Nuk do më shofi të mërzitur. Ike atje te vendi, ç'mërzitën dhe... Kill them with kindness, edhe... Të shkef se, hajde, ti ka të shim, ta të shijoj gjona. Po pse e ke... Boll jam bërë me faje për që s'i kam pasur. Kam, kam thënë më fal për fajet e tjerëve. Kam thënë unë më fal. Kur e vërteta ka qenë ndryshe, unë kam thënë më fal. Stop. I ke thonë derrit daj. Edhe. I ke pas në dënë tatë. I si ke mundësi, të rish për qef tatë. Kush do me le, le të të ajo hajde një të nona, edhe të se ajo Ka lidhje. Na bo ajo, janë bo të dy si binjak, edhe kur flasin, flasin njësoj. Për zotin e madh, o, bo ajo 25 vjeç. Po me tru aq është, sa e diti. Kishte.